Mjetet që përdorin rrugën nacionale e Fier Balsh duhet të kalojnë një sër sfidash, teksa përshkojnë një rrugë plot me gropa, të pashtruar dhe me asnjë standard. Segmenti për 23 km është amortizuar në të gjithë gjatësinë e tij. Rruga nuk një asnjë investim për vitesh, pasi që pas ndërtimit të autostradës Levante-Pelenë është lënë totalisht në harresë. Në këtë segment, i cili është i vetmi që të çon në Balsh, mjetet që qarkullojnë janë reduktuar ndjeshëm. Rruga Fier Balsh ka mbetur e harruar, edhe pse luan një rol jetik për zonën e Mallakastrës. Aksi Fier Balsh është shumë, domethënë, është i ngarkuar sepse ka lëvizje, pavarësisht autostradës andaj, po sido që të jetë, ka segmente që janë të shkatëruara. Sidomos pjesa pavajtur te Gjanica, e riparuan një pjesë atje, një pjesë këtej, ta than që s'kemi fond, ka gjithë fondi. Ta bëni totalisht ishte mrekulli, po kush e bën se do shumë lek, nuk e di. Rruga e pamirëmbajtur me investime të pjesëshme jo cilësore ka shumë vështirësi kalimi. Qarkullohet vetëm në një kadë dhe të çarat e asfaltit jo pak herë kanë qenë shkak për aksidente me pasoja fatale. Përveç premtimeve elektorale për rikonstruksionin e rrugës, banorët thonë se asgjë tjetër konkrete nuk është bërë. Ankesat e tyre të vazhdueshme kanë rënë në vesh të shurdhër. Kur është kjo rruga këtu ka mbetur, nuk është rëndë fare. Gjithë është bërë top top. Fier Balsh. Sa shkesë është për ju? Sa s'ka gurë. Nuk i këndo të asme 50 në orë. Ka është rrugë kresore, nuk ka është rrugë. Nuk është gjoja se ku bërë një copë rrugë aty, në rrugë. Edhe ajo është bërë copë. Edhe ajo që kanë hodhër një stresa për si e faqë. Për të vajtër në Balësh, është bërë copë. Nga Lalali, deri në Balësh është. Rruga Fier Balsh është cilësuar dhe si rruga e vdekjes, pasi për shkak të mungesës së investimeve ka patur vazhdimisht aksidente fatale.